19 shoqata biznesi, vendase dhe të huaj shprehen të shqetësuar lidhur me nismën e qeverisë për të antarësuar me detyrim biznesin në një dhomë ekonomike. Dhoma amerikane, gjermane, franceze, tregtisë, shoqata investitorëve të huaj, e ndërtuesve, e bankave e të tjerë I kanë dërguar një letër ministres së shtetit për sipërmarrjen, si dhe kryeministrit Rama, ministrit të financave dhe atit të ekonomisë. Në letër, sipërmarrja shpreh kundërshtinë e kësaj nisme, e cila sipas tyre është e pabazuar në një analizë të kostove dhe përfitimeve. Ne gjykojmë që përpara se të shkojmë drejt organizimit të ri të dhomave publike, duhet përfunduar një analizë detajuar dhe vlerësimi I performancës së dhomave aktuale, që në funksionin e tyre kanë ofrimin e shërbimeve. Zgjedhja me vullnet të lire e marrjes së shërbimeve të caktuara në këmbim të tarifës së antarësimit është mekanizmi I efektshëm I tregut, që bën funksionale marrëdhënien me biznesin. Sipas biznesit, në nismën ligjore të prezantuar nga Ministria e Shtetit për sipërmarrjen nuk ka një argument bindës se duhet të ndryshojë sistemi I përfshirjes në dhoma publike. Ne shikojmë me shqetësim antarësimin me detyrim. Kjo bie ndesh me përpjekjen tonë të vazhdueshme për të mbrojtur të drejtën themelore kushtetuese të sipërmarrjes, që të organizohet e lirë në dhoma publike apo private. Modeli paraqitur nuk jep argumenta se pse ekzekutivi është duke menduar që të kalojë nga sistemi liberal tek një sistem me antarësim me detyrim. Përveç të tjerash, grupi I punës duhet të paraqesë edhe një analizë të bizneseve të regjistruara në QKB, atyre që janë aktive, xhiros të deklaruar, për të krijuar një panoramë të qartë dhe tarifës së antarësimit. Antarësimi me detyrim I bizneseve aplikohet edhe në vende të tjera, por duke ofruar shërbime për sipërmarrjen. Aktualisht, dhomat publike nuk ofrojnë asnjë shërbim për biznesin, ndërsa në draftin e hedhur për konsultim nuk specifikohet çfarë shërbimesh pritet të ofrojë dhoma kombëtare ekonomike.